Rafineritë e naftës pa përpunuar punojnë ditë e natë për të nësiguruar neve benzinën e nevojshme për të lëvizur me makinë dhe lëndët tjera djegëse si vajnë për ngroje dhe karburantin për aeroplan. Odhe i naftës pa përpunuar futet në një kolon të gjatë ndarëse ose fraksionale dhe atje njës të ftohet gradualisht. Sa më e ullët të jetë pika e vlimit, aq më lart kolonës ovulli kondenzohet.